Adrian Fatmir. Jeni të bo shumë sjellje të pahijshme. Tregomni ju, a doni mu nalë a jo? Pak ma të matën, ju lutna. Se 15 vjetë nuk o moshë e vogël. Jo, e di. Po jena teenagera, hala s'jena si ty 18. Këse 40. O, po folur burr mirë, çon këto që thu, o vlla. Rjor Se burr tash po bëna serioz. gore, o burrë, thotë. S'po dim ka po shkojnë sena, sa çka po bëjmë me sena. Po Rafaelo, ku jo bro? Tu, tu, tu. Edhe ti, edhe ti. Kush? Ju, Fatmir edhe Adrian do të nalë, të, të, të. Esni djathtë, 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 djathtë. Ka djatës. Jo, jo, esni, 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 esni. Jo, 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 jo. Brezi pas Veneni. brezi o mre. E që në momenti jeni larguar prej familjes.